Ushtria izraelite njoftoi se ka goditur objektive të lidhura me grupin militant palestinez Hamas brenda Libanit dhe në të gjithë rripin e Gazës. Sulmet erdhën si reagim ndaj breshërive me raketa kundër Izraelit nga Libani për të cilën izraelitët fajsuan Hamasin. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se infrastruktura terroriste e Hamasit u godit në Libanin jugor. Forcat mbrojtëse të Izraelit thanë se nuk do të lejojnë Hamasin të operojë nga Libani dhe të mbajnë Libanin përgjegjës për çdo raketë që del nga territori i tij. Avionet luftarak izraeli gjithashtu shtuan sulmet ajrore në Gaza me rreth 20 raketa që goditën 4 zona të reja në 10 minuta. Militantët palestinez hodhën gjithashtu një sër raketash në jug të Izraelit ku dëgjuan sirena paralajmëruese. Shefi I Hamasit Ismail Haniyeh, I cili ndodhej në Liban kur u lëshuan raketat izraelite, tha se palestinezët nuk do të rrinë duar kryq përballë agresionit izraelit. Tensionet janë të larta pasi policia izraelite bastisi Xhamin al-Aqsa të Jeruzalemit në fillim të kësaj jave.